mjafton t'ju them që sëmundjet kryesore endokrine siç është diabeti dhe çrregullimet e tiroidës, konkretisht për shembull, specifikisht Hashimoto, tiroiditi Hashimoto që quhet, janë 6 fishuar deri në 10 fishuar në raport me 20-30 vjet përpara. Faktorët bazë që atakojnë shëndetin janë kryesisht ndryshimet e jashtme të ambientit që kanë ndodhur, ndryshimet klimatike, ndikimet që bëhet mbi ushqimet, zakonisht nuk është më bujësia organike e para 30 vite, para 50 viteve etj. Pra aktualisht përdoren kimikate pafund për bujësinë, nuk është më cilësia e farnave që ka qenë dikur, pra shumica e farnave tani janë OMG, a përdoren pesticide pafund, pra për t'i mbrojtur nga smundshmëritë caktuara, a përdoren stimulant fatkeqësisht pafund, stimulant hormonal, fitohormonal, për të bërë një rritje ndoshta të prodhimit bujësor, por një gjë është e sigurt, nëse ne do fillojmë ta sforcojmë, le të them, pra sforcimi që i bëhet bimëve në këtë rast, do të sjellë herat avon denatyrim të këtyre produkteve dhe përpasoj edhe organizmi jonë që është përgatitur për djeg një lëndë sa më natyrale, nuk do ta ketë më atë grurin siç ishte dikur natyral, po do ta ketë me pesticide, me helme dhe me 1001 zezat brenda. Kjo është një anë. Ana tjetër, është rritur shumë dhe komercializmi. Kur them komercializëm, në kuptojnë ndikimi që i bëhet njeriu dhe të dëshira për të hëngur, për të ushqyer. Pra, nëse ti shikon në ditë 10-15 reklama që të reklamohet gjatë gjithë kohës, ushqime të gatshme, fast food, ose çdo lloj ushqimi tjetër, po që është një lloj ngacmimi dhe për truri për shkuar drejt ushqimit. Mund të duket subjektive, por realisht ka impaktin e vetë kjo gjë. Industrializimi i madh dhe ky ka prishur shumë punë. Pra le të themi në këtë aspekt, përdorimi i shumë gjërave plastike, gjithçka, ka sjellë dhe ky çrregullim në zinxhirin ushqimor tonë. A tjetër element që do ta konsideroj shumë të rëndësishëm është stresi. Pra, gjenerata juaj dhe jona njëkohësisht, po ju me qenë se një gjenerat më poshtë nesh, le të themi, jeni shumë të kërcënuar dhe jeni shumë po rriteni më shumë stres se sa që jemi rritur ne ose le të themi kemi filluar ne atë rininë e hershme, kupton? Ndaj në këtë aspekt, pra i parë në mënyrë le të them integrale, në mënyrë të agreguar, pra të bashklidhur gjithçka, atëherë mund të themi që trupi jon, organizmi jon, shoqëria jon sot sigurisht që ndeshet përballet me faktor pafund stresues në raport me shëndet.